Akademia e Shkencave ka vlerësuar me çmime albanologët e huaj Noel Malcolm, Lucia Nadin dhe David Hosaflook. Ata u vlerësuan për studime mbi agjentët perandorake, Skenderbeun dhe levizjen protestante në Shqipëri. Çmimi i parë i jepet Sir Noel Malcolm. Studiuesi britanik Sir Noel Malcolm është shpallur fituesi çmimit të parë Trinia albanologjisë, merr Peterson Jokli, dhënë nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë. Vlerësimi u dha për veprën agjent perandorak, kalorës, pirat, jezuit dhe spiun në shekullin e 16 në botën mesdhetare. Vepra zbulon familjen shqiptare të ulqinit Bruni që kishte peshkop dhe agjent që luajtën rol madhor në diplomacinë e kohës. Në diplomaci, në tregtari, njeri ishte, si kam thënë, krye peshkop me diocez gjysme Osman, gjysme në teritorin e Venedikut. Tjetri ishte spion, kam punuar për perandorin e Venedikut, për perandorin e Spanjës, për perandorin e Habsburgëve në Austri, edhe për sultanin. Me çmimet të dyta të Trinisë albanologjisë, themeluar për të vlerësuar albanologët e huaj, juria akademisë, kryesuar nga profesor Pëllum Xhufi, vlerësoi studiuesin italiane Lucia Nadin për veprën figura e Skënderbeut në jetën kulturore dhe artistike të Venedikut, nga historia e miti shekuit 15-18, dhe amerikanin David Hosaflook për veprën levizja protestante të shqiptarët 1816-1908. Pensate che per circa un secolo. Mendoni që për rreth një shekull e gjysmë, teatri venecian ka vazhduar të vënë në skenë një pjesë, një komedi me protagonist Skënderbeun. Carlo Goldoni, komedian i madh, arrin të ankohet që aktorët në vend që të luajnë komeditë e tij, duan të luajnë veprën mbi Skënderbeun. Komedia është Skënderbeu. Klubi i albanologëve është i vogël. Sa edhe kombi shqiptar dhe kështu kemi nevojë për njëri tjetrin. Sjell një prurje të re edhe shumë voluminoze të materialit të pa njohur dhe të pa humbtuar pothuajse. Çmimet u shpallën pas mbylljes së kuvendit ndërkombëtar të studimeve albanologjike që u mbajt për 3 ditë thjesht, nga data 25 në 27 nëntor. Po gjatë ceremonisë u shpallën antar nderit të akademisë José Manuel Florisan, Brian Joseph, Noel Malcolm dhe Leonardo Savoia. E poi è una storia che